a ke pas vështir me vendosu martu? Dhe gjo... Se të njoft... Po, une kam qenë i martum, pastaj kam qenë i divorcum, 10 vite kam jetu vetën, edhe nuk ka mara nashtë me morë vendem me u martu, se sa me shku në luftë. Dhe me thonë, martesat janë akcidenti maj madhë që ndodhin femnav edhe burrav, dhe me thonë, dy palve, por une kam relacionet të shkëlqyshme me dy vajzat e mija që i kam Suedi, njona është inxhiniere, tjetra është mjeke, dhe kam relacione kontakte me ish femnën me cilën kam bashkjetu, sepse ajo ka zgjedh rrugën e vetë, ka një vajzë 16 vjetë, dhe më thonë jashtë me të dashurin e vetë, dhe unë e këm posë fatë që kam taku një njeri që është profesionalisht e përgaditur, i da punon në bankë botërore, është ligjëruse në AAB, banë emisionin pa rrotulla, e konsideroj njeri shumë të meqëm, shumë intelektuale, por kur ka ca fyte me që du me mujtë, ke thamë me konë e meqëme se shë martu me mu, a u tëmë dhe këtu pastaj ndodha jo heshtja asaj, jemi shumë shok, e dojmë shumë profesionin e njeri tjetërit, e vlerësojmë dhe e respektojmë njeri tjetërin, ndërsa dashuri sa Zotin e kemi veç fëmijët. Do të me ditë çdo kush që vetëmja dashuri është dashuria ndaj fëmijëve dhe ndaj Zotit. Burri e gruaja janë, dhe më thonë, akcident, skiqore pa e dosht, po që rajnë shqiptarët e du grune, du burrin, kjo a rajnë shumë e modhe, burri dhe gruaja duhet me u vlerësu, ndërsa fëmija edhe prindre duhet me u dasht. Milajnë fajnë. A gruja nështë amdanë, nësë di po flasë për tisë. Se di.